thjesht një kandidat e Big Brother VIP Albania e kalon nga Arbana Osmani në duart e Ledion Liçës. Tashmë ashtu si çdo vit tjetër kanë filluar laudimet për prezantimin e Big Brother VIP ku diskutimi është a do të jetë apo jo sërish Arbana në këtë Big Brother. Pak ditë më parë në një intervistë Bora Zemani ka hedhur aludime se mund të jetë ajo, teksa gazetari e ka pyetur se ka zëra që Bora do të prezantoj Big Brother VIP Albania. A thua do të më shkonte si mendonti? Doja të dija mendimet e tjerëve prandaj po pyes edhe unë, po le ta vendos publiku më mirë, gjithmonë publikun. Në anën tjetër sot, është shkruar se Ledion Liçë do të prezantoj edicionin e 3 të Big Brother VIP Albania si që përfol këtë vit reality show i famshëm, nuk do t'i besohet prezantueses Arbana Osmani, moderatorja thuhet se ka ndërprer negociatat për shkak të një ngërçi me administratorët e televizionit, që mendohet se ka lidhje me kompensimin financiar. Ndonse se se thuan që mund të jetë Bora Zemani prezantues i Big Brother VIP, mund të jetë edhe një zhum që i bën shumë mirë Top Channel, sepse fakti që Arbana ikën dhe do të shoqërohet me reagime nga publiku që e ndjek, dhe dukshëm Ledioni me të drejtë nuk do që personi që largoi Arbanën nga ekrani, kështu duket se është duke orientuar lojën për midis Borës dhe Arbanës, por me shumë mundësi do të jetë Ledioni ai që do ta drejtojë Big Brother VIP, pasi është patent që kërkon përvojë njerëz që kanë kaluar dhe përballuar skenat e mëdha të emisioneve live. Gjithashtu mos harrojmë faktin se Ledioni ka përjetuar eksperiencën e Big Brother, teksa Arbana ka qenë shtatzan aso kohë.